بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فالدريمت تونة تكون الله عز وجل نسأل الدريمت بواجه دي بكيمة شوف شبي محمد صلى الله عليه وسلم فميل نتي شوكت دي جدتا چنديك نروغ نتير دير ديد نفون تكساي بوتا دو تفرزوم سد ملين الله عز وجل ملجرات تونة الرادس كو دو تفلاسم پنية تيمة تلا نكش تيم نويته mirë po përmban vetë nësaj shumë tema. Por pasi kërkesa ka qenë që të flasim për këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk e kam anashkaluar kërkesën dhe jam përgjigjur asaj kërkese që është kërkuar se të flas për të. Edhe pse ky hadith që do të flasim sot për të është një hadith i cili përmban në vetën e tij shumë pika e që çdo pikë në vetën e tij përmban temën vetë. Mirë, për nuk kemë mundësi ta bëjmë tema me radhë për shkak se takimet tona janë të rralla. E nëse e bëjmë një pikë ta trajtojmë rreth një takimi, atëherë do të na shkojnë me muaj e nuk do të kemi mundësi që ta përfundojmë hadithin atë. Kështu që do të mundohem që ti përmbledhi dobitë e përgjithshme të këtij hadithi, aq sa na jep Zoti mundësi mbrana kësaj kohe. Hadithi që do të lasim për të është hadithi që e transmeton Ibn Abasi, radiallahu ta'ala anhu, i cili thotë se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shfrytëzoj 5 gjëra para se të vinë 5 tjera. Iktenim khamsan qabla khamsin. Shfrytëzoj 5 para 5-ve. Hayatake qabla mautik, jetën tënde para vdekjes. Sihatake qabla saqamik, shëndetin para smundjes. Wa faragaka qabla shughlik, edhe kohën e lirë para se të vjen koha e zën. Wa shababaka qabla haramik, edhe rinin para pleqëris, edhe ghinake qabla faqrik, dhe shfrytëzoje pasurin para varfris. Ky hadith është i transmituar në disa prej koleksioneve të hadithit. Nga më të njohura e transmiton Imam Ahmedi në Musnedin e tij, dhe dietarët kanë fjalë të ndryshme rreth këtij hadithi. Mirë po dietari i njohur i hadithit, Sheikh Albani rahimullah, thotë se hadithi është sahih. Hadithi është i vërtet. Kjo është sa i përket hadithit. Sa i përket transmetuesit të hadithit, ai që e transmeton këtë hadith është Ibn Abasi radiallahu ta'ala anhu, përndryshe djali i Abbasit, miqës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj Ibn Abasi është djali i miqës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është një djalosh i cili në moshën e re është bërë prej ulemave. Dhe vetë transmetuesi dhe jeta e tij janë përkthimi më praktik dhe komentimi më i mirë i këtij hadithi. Do të thotë qysh një njeri, një musliman e ka kuptuar më së miri këtë hadith dhe i ka shfrytzuar të gjitha këto pika në mënyrën më të mirë. Prandaj nëse e shohim jetën e Ibn Abbasit, transmetues të këtij hadithi, do të vërejmë se më të vërtet Ibn Abbasi është nga ata që e ka përjetuar dhe e ka zbatuar dhe e ka përkthim praktik më së miri këtë hadith. Ibn Abasi kur ka vdek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë shumë i ri. Mirë po ka pas ilm me vete, ka pas dituri me vete. Por ajo që i ka mbet pa mësu ka qenë shumë më shumë se ajo që ka arrit me ndëgju nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ka se ka qenë i vogël. Andaj posa ka vdek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka marr rrugën e kërkimit të diturisë dhe ka dashur që praktikisht këtë hadith ta zbatojë në vetë. I ka thënë njërit për shokëve ti që kanë qenë duke lozur së bashku në rrugë, i ka thënë, eja dhe të shpejtojmë, e të shfrytëzojmë shokë të pejgamberit alesu sajën në gjallë, e të marim diturin që e kanë, para se të vdesin ata. Dhe tëtë, Ibn Abasi e ka eduku vetën me këtë hadith, që të shfrytëzojnë atë që e ka para se të humbë. Kështu që kanë qenë gjallë ashab të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ata të cilët kanë dëgjuar hadithin nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, mirë po kanë qenë në moshë të shtyrë shumisa për tyne. Andaj është brengosi Ibn Abbas se mos po vdesin dhe i ka thonë shokut e ti shpejta që të marim diturin që kanë betë të këshokët e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Si të qoftë, Omeri radiallahu ta'ala anhu, kur është bë khalife, e ka bë një komision, një këshill për konsultime. Donë për çdo vendim që ka marë Omeri radiallahu ta'ala anhu, s'ka qenë vendimi ti personal. Mirë po kjo vendim ka kalu në për këtë këshill konsultativ e pasaj në pas konsultime që i kanë bërë ka arë dhe të këvendimi. Në këtë këshill të konsultimeve, normalisht ka pas sahabet vjetër
me përvoj, njerëz don që janë rregjë në këtë jetë, ata që do thotë kanë qenë të mbushur me dituri edhe të mbushur me përvoja. Mirë po në mesin e këtyre burrave të mëdhaj, në këtë këshill të konsultimeve ka qenë edhe Ibn Abasi. Transmetuesi i këtij hadithi, Ibn Abasi kur ka qenë këtë këshill, a dini sa vjet i ka pas 13 vjet. Do me 13 vjet ka qenë këshilltar i Omerit, këshilltar i halifës, do thot për punët e mëdhaja që ka marrë vendim për to Omeri radiallahu ta'ala anhu afsa. Për këtë arsye do thot kë jeta e këtij transmetuesi më të vërtetë është mësimi më i mirë për këtë hadith. Është mësimi më i mirë për këtë hadith që na do të klasim në lidhje me të. Sidoqoftë, ky është transmetuesi i hadithit Ibn Abasi radiallahu ta'ala anhu, njëri nga komentatorët dhe njohësit më të mirë të fjalës së Allahut azza wa jall të Kur'anit. Andaj sa ardh vjen tefsiri nga Ibn Abasi kur thosë e ka komentuar kështu Ibn Abasi, mos kërko tefsir pas tefsirit të tij aftë. Në këtë ka rrit Ibn Abasi qysh, pa të shumë se ju duke najt, edhe ju duke flajt, mirë po e ka rrit këtë pozit dhe ka rrit këtë privilegj që tjetë edhe këshiltari halifës me këtë mosh, e ka rrit me qka me kuptimin e drejt e këti adizi. Prandaj do thotë në hyrja dhe isa se të them këtë, për të kuptu se sa është i rëndësishmë kjo adiz për jetën tonë. Dhe si duhet praktikisht të kuptojmë në adizin e pejgamberit sallallahu alesan që e tërsmëtan Ibn Abbas radiallahu ta'ala anhu. Në këtë hadith thotë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam igtenim khamsan qabla khamsin. Shfrytëzoj 5 gjëra para se të vinë 5 të tjera. Pastaj ka filluar me tregu se cilat janë këto 5 gjëra që na nëse i kemi duhet t'i përtojmë si begati, si nimet i Allahut azza xal dhe t'i shfrytëzojmë maksimalisht para se të vinë 5 të tjera të cilat janë e kundërta e këtyre begative. Andaj thotë e para hayatake qabla mautik. Në shuzë jetën para se të vjenë vdekja. Shuzë jetën para se të vjenë vdekja. Normalisht njeriu nuk e din se kur ka me vdek. E nuk e din se kur është momenti i tij që Allahu xhalla wa ala ja merr shpirtin. Pra si kur se thot një poezi arabe, sa i smuri, i cili është shtri për të vdek, ka zgjat jetën e tij, e sa të shëndosh kanë ra rahat me flajt e nuk janë qunë më njës. Nësa njerës prej mat janë duke i rujt, prit sot që po vdes, e prit sot që po vdes, e prit nesër, mirë po ka dorëzoti është rinjall, është rru, ka vazhdu jetën, dërsa sa të tjetë shëndosh kanë shku dhe kanë lënë këtë dunjavën. Pra ne besimtari duhet që tjetë ajë cili, për një sot njëtë në kësaj bote të mundot maksimalisht të shudzaj jetë në kësaj bote, epse, për mënyrat e shfrytëzimit do të klasim në fund. Po flasim edhe për begatit vetëm, zbrasta nga shfrytëzimi, ndërsa për shfrytëzimin si më shfrytëzu, do ta përmendim në fund të komentimit të këtij hadithi ato. Nëse marrim këtë hadith me shikun nga aspekti jashtëm, do shikojmë se disa prej pikave të këtij hadithi janë pjesë të pikave tjera. Në këtë hadith kemi mundësi me ndon dysh. E para, është të gjitha pikat e këtë adithi e ka një emërtim. Në ndash, thuj, shudzaje jetën para vdekës, ndash, thuj, shudzaje shëndetin para sëmurjes, ndash, shudzaje kohën e lirë para kohës e zënë, qysh dush për këtë në pesve, cilën dush mere, të gjitha këtu e ka një emërtu. Cilë është taj? Koha. Gjitha të janë lidhe me shudzimin e kohës. Edhe jetë është e ndërtumë në kohë, apo edhe koha e lirë, normal, edhe shëndeti është një pjesë e kohës tënde, sikurse edhe smundja është pjesë e kohës tjetër. Çka me kuptu kja? Nga se Allahu Xhelle wa Ala në ka mundësu që përmes kohës të fitojmë. Andaj thotë Allahu Xhelle wa Ala në Kur'an, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wa an-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Allahu është ai i cili ka bërë natën dhe ditën khilfe që të ndrohen me zveti. Do të vjen njerë nata, pastaj të vjen dita, pastaj kur përfundon dita, vjen nata. Këto e thënë khilfe, që të edhe khalifës, në shëriatë të në khalife, pse? Se është zëvens. Është një udhec, kur vdesaj, vjen zëvensi ti e kështu më radhë. Në khalife, nuk më thënë udhec,
për këthim bukfal. Mi po khalifa është ai që, do më përgjohës khalif, ai që vjen pas dikujt, si zë vend si ati jatë. Për dhe dhe Allahu Gjellë Vëra ka thonë Kur'an, kur thot për Ademin Aleyhisan, se e ka bu në tokë, Ademin e thonë kanë, që e ka bu? Khalifa. U idh kale Rabbu kalil melaiketi inni gjailun, fil ardi khalifa. Edhe kur i tha Zoti i të melaikeve, unë do të bëjnë tokë khalifa. Përkthimi i kësaj fjalës khalifa nga njëre bëhet gabimisht. Edhe përkthejnë, edhe kur Zoti i tha melaikeve, do të zbres në tokë zëvenc. Njëri nuk është zëvenc si Allahut në tokë. Njëri nuk është zëvenc si Allahut në tokë. Cëllë është kuptimi ose khalifin këtë ajet në surën Bekare? Khalife dhe më honë kriesa që po sa të shkën i generat, vjen pasu i generat e tjetër. Do në që zëvencuon, ja udo këtë dunja, ja udo begatit, edhe gjdo kut ja japi mundësin për ta përdor këtë begati jafën. Për këta shu Allah, për në start i ka thonë njerëzve, edhe i ka thonë me lajkeve, se do të dërgojnë tokë njerëz të cilët, do të kenë të mundshëm, që për mes një kapitalit të caktuar që do t'ja udo atyne, ta shfrytëzojnë atë kapital. Aje kapital është koha. Edhe kur të shkojnë, kur të harxojnë kreditin që unë ja u kumë dhonë, apo do të vjen pasyre të ashtë diqka tjetër. Edhe këta shfrytëzojnë, pasyre vinë dhe tjerë, deri në fund të jetën, të jetës e kësaj botave. Prandaj, Allahu Gjelle wa Ala e ka bënë njeriu të atil, që të ketë mundësi për mes begative që Allahu ja ka hapë, si kur të thotë në surën el-Furqan, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wa an-nahara khilfa. Aja është që e ka bërë natën edhe ditën khilfa. Do të thotë cilën të kenë një rotacion. Herë vjen dita, herë vjen nata. Mos et asnjë e vazhdueshme, për çfarë qëllimi? Ndryshimi i ditës edhe i natës i ka dy urësi të mëdha, që na duhet sa herë të bëhet akşam, ta kujtojmë dhe sa herë të bëhet sabat ta kujtojmë. Sa jam këto dyja? E para është kuptojmë se Allahu Xhalla Xhelaluhu e ka ndërtu këtë dunje në ligjin e shkatërimit. Asgjë nuk jetë për gjithmonë. Qëre dita kërë është, apë? Kërë në zinë dili, a që është dite fuqeshme, a që përshkan gjithë shka, përfin gjithë shka, s'ka mundësi me i kërë shkafi ditës e dili, apë? Me gjithat, nuk shkojnë pakor, shkan dili, apë? Shkan dili. Pastaj vjen nata, a që të rabët, a që ersohet tepër, apo, sa që thush, subhanallah, a që është ertë, qysh ka mundësi me së ersie me koni dita, apë? Nuk shkojnë pakor, e sil Allahu Xhalla Wala dritën apo. Për këtë arsye një ndërhyrje këtu për shkak të dobis. Për këtë arsye ka dashur Ibrahim i Alsom që me këtë ders ti tregon popullit të tij se ai që shkon nuk ka mundësi me kon Zot. Andaj ka zgjidh diellin edhe hanën kur e ka thonë se ky është Zoti jam. Apo se për shkakun pas zgjidh diçka tjetër, me pas zgjidh kodrën. Që është Zot, çish kush më ka thonë që ai nuk ka Zot? Ai kodra si sot sinë që të rrin. Edhe e ka kuptimet e veta, mi po njerës për mendje letë, s'ka mësi me kuptu të reta të apër. Ka zgjithë që ka që është e madhe, mi po ma fatë shkurë të apër. Për njerë shumë e fuqishëm apo, edhe shumë ma mazur është dili, që sa, kodra. Pra ne i ka thonë, i prejme sa në popullë vetë, hadha rabbi, kur ka po yllën, ka thonë kjo është zotë jemë, felem me afil, pas i ka shku, ka thonë, le u hibbul afilin. Ata që shkojnë, ata që përendojnë, nuk i du ata, nuk ka mundësi me kon Zotë ema. Prandaj ndryshimin e natës dhe ditës na kuptojmë sa herë të perëndon dielli, na kuptojmë se kështu do të perëndon çdo sen. Veç Allahu Xhalla Wala do të mbetet. Nuk do të mbetet asnjë sen pas Allahu Subhanahu wa Taala, vetëm Allahu është ai që mbetet. Dhe mësimi i dytë që marrim nga ndryshimi i natës dhe ditës është kjo që po flasim për te. Limen arada an yadhakkara au arada shukura. Na kemi bu, thotë Allahu Azza Jall, natën dhe ditën që ndryshojnë dhe tjenë në rotacion të vazhdushëm, për çfarë arsye? Limen arada an yadhakkara, kush don të merr mësim pe kësaj, yadhakkar, të merr mësim pe kësaj, të merr ibret pe kësaj, që ndryshohet kjo, ndryshohet edhe jeta juaj, au arada shukura, apo don që ta falëndron Zotin e vetë. Mos më qenë ditë edhe nata, kështu mund të më fal, mos më pas kohësh, mos më kon dilli as hana. A kështë mund me bodi që ka së mund është? Nuk i mundësi. Kur s'ka ko, se gjithëton as mundësia, si mas logikës tërën, as njëri s'ka mundësi me egzisua. Për
Për asy Allahu Gjelle Gjelalu e ka bu kohën, kapitalin tonë dhe ka nështru që njerët të ashtuizojnë këtë kohë. Pra ndaj edhe, Allahu Gjelle Gjelalu është betu në kohën, si kur zeni kërthatu vële asri, pasha kohën është betu, edhe pasaj kalon se të gjithë njerët janë në humbje, përveç atyre të se din me shtu këtë kohë si kur se duhet. Pa i ka thonë pejgamberin këtë hadith, shuzoje jetën para vdekjes. Pasaj ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shuzoje shëndetin para sëmundjes. E kështu më radh deri në fund të hadithave. Për mes me dal, thash përse sillen çysh për jetën e vdekjen, shëndetin e sëmundjes, thash gjitha këto janë pika ndërri që duan tema në vetë. Unë gjitha këto i kom përfshirë me tri dobi. Të gjitha këto të pestat, përmendme në këtë hadith, i kom përfshirë me tri dobi. Dobia e parë është që të mundohemi maksimalisht ta shfrytëzojmë këtë kohë. Qoftë kohën e përgjithshme, do në jetën, qoftë shëndetin, qoftë kohën e lirë, qoftë pasurinë, çdo sen që kemi, ta shfrytëzojmë maksimalisht. Nga se argumentet që kanë ardhur vazhdimisht të atila që në nxisin neve në shfrytëzimin e kohës. Shikoni se sona kanë nxit pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në dinin këtë shkollë. Thotë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. Don dy begati janë që shumica e njerëzve humbin në tregtin me këto dy begati apo. Se maghbun gjun arabi bjen në një njeri i cili e ka një mall shtrejt e shet me diçka të lira. E ka një mall shtrejt, po për shkak se nuk ja din vlerën mallit të tij e jep për diçka shumë të lirë. Si dikush për shembull e ka një kerr të mirë ose ka një telefon të mirë ose ka një çantë të mirë ose çdo qoftë, e cila bën domosdoshmë me 10 apo 100 apo 1000 euro, po çdo din vlerën. Edhe çka bën, vjen dikush që ja din vlerën. Edhe i thot, apo më shet këtë telefon që për shembull bën 500 euro, thot apo më shet për 20 euro, thot po më merr se nuk po më duhet apo. Çi kë më gbun? Çi ka më bëga më son, ne më tani dy begatien që shumica e njerëzve që këtu bojnë tregti me këto dy begati apo. Çfarë janë këto dy begati? Es-sihhatu wal-farag. Shëndeti dhe koha e lirë. Po na një shumica e njerëzve nuk ja din vlerën këtu në dy javë. E kush po vë kam na i blej për këto me të lirë? Shejtani. Nga sa e din shumë mirë sa kushton për te ti, sa kushton koha realisht. A e din saksisht sa është e vlefshme shëndeti? Sa është e vlefshme koha e lirë atë? Andaj vjen i thot njerit atë në këtë shëndet që është. Besë me shuzu, sikur se duhet shëndetin që e ka, me shpejtu në punë të mira, edhe ma të pika që të cikim në fund të kësaj ligjërate, si me shuzu këtë kohë, ose si me shuzu shëndetin, vjen edhe ja humb këtë shëndet, ja humb këtë kohë të lirë, me diçka që ka nuk vlen as me mendu për te, se lejon me argju kohë për te atë. Ai duhet ja din vlerën që ku të shesim sa ka vlerë, e jo të na mashton dikush në tregun e kësaj dhunjaje atë. Gjithashtu sot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin e vërtet, nuk do të mërziten për asgjë banorët e xhenetit përveç se për kohën që ju ka shkuar e nuk e kanë përmend Allahun në atë kohë. Në përmend yawmul qiyama kur dalin njerëz para Allahu xhallahu ala, apo edhe e sheh për shembull njerëz me çfarë bagazhi kanë dalë. E sheh Ibn Abbasin që prej 13 vjetëve apo ka filluar me u vet për punën e umetit atë. Me çka dal Ibn Abbasi? Ose e sheh Filonin e Fistikun me çka kanë dalë? Edhe ata e kanë pas një jetë sikur se na 60-70 vjet, edhe ata e kanë pas ditën 24 orëshe, këtë njëti kanë pas sikur se na. Jo, pse ata kanë dalë më tepër? Paramendoni kur dalin dietarët edhe me qindra vëllume libra ka përpara apo. Ose me mira njerëz që kanë përfituar prej tyre dhe janë uzuar apo. Ose dal dikush tjetër me vepra të mira që ka bëu e kështu me radh, atëherë me çka na presim me dal për Allahu Azza wa Jall. Pa e do çdo kush do të mërzitet. Edhe Ibn Abbasi ku mërzit apo. Se pe unë s'ka parashtu kërkon. Edhe ai ku mërzit në është kom bo kash, po edhe ma shumë babu, kisha marrë ma te e prapëta. Në të gjithë dhe të mërziten, ditë në kjemet, kur të shuhin se sa je për Allahu Gjellë Levela për kohën që e kishë zhudu për te, sa e ke përmenë Allahun Azza wa Jall, e se kishë zhudu mundësin që ke pas në jetën e kësaj botë. Pa i pejgamberi së shumë thot, nuk do të dëshprojnë banorët e gjenetit, jo për gjenemlit, në gjenet ka hitash,
Mi po do të dëshpërohet, të kisha me thonë edhe një 100 herë subhanallah, kisha me kon pak më lart ata. E sa ka paraqit për ty 100 herë subhanallah këtë dunjë? 1 minutë. Do të thotë për 1 minutë që të ka ik, pa thon subhanallah, sa kena më dëshpërim mul qiyama. Pa thon vallallah që ju shkon 10 vjet të kurs sa subhanallah. A? Ose ti që shkoj 20 vjet edhe s'din kur çka më thon Allahu akbar, a ky që shkon me kon dëshpërim i ti? Nëse thot pejgamberi që keni më dëshpëru për 1 minutë që ju ka shku pa thon subhanallah ose elhamdullah ose pa shfrytzuar përmendjen e Allahut azza wa jall. A çka të për ti atë? Gjithashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ky është hadith që me të vërtet ja me kuptu se sa është e rëndësishme të shfrytëzosh edhe çastin e fundit të mund shumë nejtë në kësaj bote. Thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, nëse në dorën e dikujt për juve është një filiz për me miell, e ka në dorën e tij një filiz, apo edhe me është duk don me miell, thot edhe bëhet kiameti. Nëse bëhet kiameti, çka me miell mo? Allah po shkatron. Thot le të miell. Ti miell edhe pse komu prish mas 2 minuta mas të japën, miell. Nëse Allahu xhalle wa ala çka e kuptu këtë hadith? Ky hadith jam e kuptu se Allahu xhalle wa ala nuk shikon se a u rrit filizi që i ke miell ti apo. Po a ke miell ti veç apo? Kjo më rëndësia. Edhe pse na e dim se besimtarët nuk e presin kiametin apo. Kiameti komandohet tek njerëz më të këqij. Do s'ka çim porosia e pejgamberit këtu që më thonë se o ti musliman bën vak diçka që është e pa diçka diçka që është don veç për ata të kohës të fundit apo. Mirë po, për çdo besimtar, nëse ki në dorë një filiz, edhe është kalco shpirti, mjelle. Sa njerë sot s'falla nuk janë kuptim të jadizi. I ka bo bakja 50, 60 vjet, apo? A i shkën një tri mësoni se ju, në samrinë që ka neve, në ka përsu i vakët, apo? Apo? Ose për shembul, njerës t'i ka bo, ka 10 vjet në islam bo kia, i ka bo edhe 30 vjet, i ka bo edhe dikush 40 vjet e kështu me radhë, edhe nëse qelet në mësim i Kur'anit, apo edhe në atë hallë Kur'an ka fëmi. Atë ku më ulëtashën me këta, ka përsi i vakët jam, shokët e mi, e shokët e mi e i kamësu, apëton këtë sen, apëton, jo, kjo është gabim, ullu, ku të shë është hajrë, ka thonë pejgamberi, ku nëse ki filizin në dorë, edhe do me mjell, do më bo kiameti, mjelle. Ku do që të shë është mundësi me mbjell, hajrë, mbjellë. Pambarësisht, a kime konë ti që kime përfitu për ati, apo s'kime konë, a kime konë ti që kime hongër për ti, a s'kime hongër, s'është më rëndësia, për ti mbjellë, apëtën. Andaj, kjo nëzitë e pejgamberit, sa sajnë për me bu këtë dhepër, a nuk është nëzitë e për me shëzu konë, pa dëshim se po, apëtën. Qka ka, sa ka ko, mes mjellës filizit dhe kiametit, shumë është e shkurt. Mirë për me që thatë, shizaj ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, gase vallahi për çdo sen kimi apo hajrën apo. Dhe gjene këtë hadith që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot Muhammedi alaihi salatu wasallam, do të sjellë ditën e gjykimit lexuesi i Kur'anit. A do të thuhet iqra wartaqi. Do të thuhet iqra wartaqi, lexo dhe ngritu. Fa inna manzilataka inda akhir ayatin taqra'uha. Dhe dhije se pozita e jote, venit është të ka jeti mram që e lezën atër. Në përra të jeknën, Elhamdullahi Rabbil Alemin, një dheregje, Rahmanir Rahim, shkën të jubë, Malik, jo, midin, gjda jetë. Kër djenë të vëllet dalin, që ka me gjithë ashtë? Kullu Allah e had, u kryu Allahu Samad, kullu udhë vërra bilfrek, atë të kësha ditë për një pit gatave që umëse kështë na, veç edhe ne të kësha ditë. Para më ndoni, e shetë dërejgjën, ama tu ka arzit kreditit sun hypë nalë tapën. A nuk është keqardhja, nuk është shprim, a ke mujtë. Ke mujtë më arritë. Përëndaj, kjo është kuptimi kësa të shuzojmë keqe këna mundësia. Shuzoja, sot të ka shku dita, apo të ka shku dita, s'ke mujtë me lezu një gjuzë kuran, apën. S'ke mujtë me lezu dy gjuza. Qashtu e angazhu, sa në veç kërë ke povetën, u bo natë ku hamëra me flajtë, apën. Tash ku me lezu du marra me flet, sabaj, shumë herë, davon, qële musafin, ne jetë lezu dhe më qële musafin, apër. Një filiz, veç, s'ki mundësi me mirë, një kapsht, një bashkë, një filiz, lezaj e veç një jetë dhe bjerë flej.
bile spaku mas shkandita pa e lezu një jetë Kuranit. Që kjo është kuptimi i shfrytëzimit. E qësaj, jetën tënde me këtë çka ki mundsi mbushe, se krejt çka të mbush deri në Kıyamet. Edhe që ai jetë natë, ndoshta vallaj, çaj ai jetë bëhet sebeb, apo që kur të haxhit Allah akimu, del edhe një jetë që të natë që ke lezu, me që të jetë, sinë Allah gjellë ola në gjennet. Ku e dhe në tjertë? Pra e thotë pejgamberi s.a.s. La jahkiranne ahadukum min el ma'rufi shejja. Mos në nçmani pe punë të mira kurrja, po çash një ajet, po çka është gjysa jeti? Wallahi veç alif lam mim. Me ta pranu Allahu xhalla wa ala, apo i ki punë të mira. E mos lasëm për dhali kel kitab e për të poshtë. Gjas Hasan el Basri rahimullahu ka thon, me di që Allahu veç një vepër më ka pranu. Me di që Allahu veç një punë më ka pranu, veç një fjalë, veç një ajet që kumë zëma ka pranu, do të isha shumë rahat atë. I ka thon çuçi ai imam Qështë hoqë, ti tonë këtë punë që i ke buë veç me një apo lidhësha, ka dhe nëse një është pranu, tira të vinë rënë masaj. Pse? Nga sa Allahu ka thonë, innema jetë kabbelu Allahu minë l-muttekin. Ka dhe Allahu pranan për i devotshmëve. Nëse një punë veç, Allahu ma ka pranu, ka jep me kuptu se të Allahu e kom emnin qysh, i devotshmë, andaj vinë punë tira rënë, duke i në këtë venë. Ku e dinë ti? Nështë të ndodhë kërë e lezën kejë surën Bekare, po s'ka nështë asin qërtet madhë, nuk ka përkushtim madhë, nuk ka koncentrim madhë, apo? Vjen një herë e lezën kullë, vëllë e hadë, për që të Allahu Gjellë e Vala e prënën apësën. Sikur se, e dina i sahabiu, e të rëzëmë të muslimi sahi, adit në ti, që pas gjdo kësure që ka këndu, ka dal imam, gjematit, e ka kënu surën Fatiha, pas e ka kënu, surën që ka dosh me këndu, para se me shku në ruku, e ka kënu kullu vallahu ehad, pas e ka shku në ruku. Gjithmonë ka bëjë kështu apo. Do në çdo rekat e ka kënu kullu vallahu ehad. Pavarësisht çfarë ajeti ka kënu, ka kënu pa kjo dy faqe, tri faqe. Pas e ka përmendu këndimin e Kuranit, para se me shku në ruku e ka kënu kullu vallahu ehad. Edhe në shku shokët e tij janë anku tek pejgamberi sa sa më kanë thonë ja rasulullah, ky njeri kështu po bën. Atëre ka thirr Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë O filan, qka të ka shtyë ty me bo këtë punë? Pse peknën ka shpesh? Kul hu vallahu ehad, ka thonë kënjër, ja Rasulallah, inni u hibbu hadhihi sura, fa inne fiha sifetur Rahman. Une edu këtë sura, nga si kjo sura e përshkru në Zotin, kush është Allahu, une edu për këtë arsyja. Atër kënjër e ka fitu me qëtë sura, ka fitu ato qka, na 60 vjetë bojë me nuk dhime a ki fitu. A keni qartë? Ky njeri me qëtë sure ka fitu ato qka na kret jetën e japëm veç me dit e kemi fitu a japëm. Cëla është e? I ka thonë Muhammedi s.a.s. Fe inna Allah e habbeke bi hubbiha, Allahu të ka dash ty për shka këtë dashuji që e kinda i saj. Cëli për njeve dëndë qka ma shumë këtë dunia se me i arë me vahi, me shpalje. E cëla është ndërpeta, është nuk ka më vahi. I për me pas mundësi, apo me konë Muhammedi s.a.m. gjallë, e me thonë t'ja filan, oj filane, ti që po mundosh, oj motë e ndëruar, ti që i mbulu, ose ti që po falësh, ose ti që ke po këtu punë mira, pëtër. Për që të mbulesi, ke qitë në kokë, edhe që po ruësh ti, Allahu po të qënë selama dhe po të dënë. A dënë dhe që ka të tërë përvesaj? Po zotën për me arit, dërshmën e ti, ti i mbulu. Më largu për hidrimi ti e mbulu, më largu për hidrimi ti falësh, më largu për hidrimi ti dhe me arit knatësin e ti dhe dërshmën e ti, kja arë ligjerat, i e muslimane, e kështu me radhë, për këtë arsye. Sa bënë në mund me bo këtë punë, agjerojmë, tash Ramazani, vjen edhe tash në zetë agjerojmë, falëme, mundohë me bo këtë punë, dhe petën do këtë kjo, kush e dit tash Allah i ka bo kabul, a në donë zoti, a këmë në shpëmly, apo? Prandaj, Allahu Gjelle Gjelaluhu, i donë punët e sinqerta, edhe ato që njërë nuk i në nëshmona. Pa e mështu i sënmet, pak o 5 minuta, që ka dalë 5 minuta, për? Të na këtu nuk është ritmi, po i kompanë shumë vende, në shumë vende i kompanë botë në Arabe, subhanallah, në gjdo vend gati, në gjdo vend ku ka mundësi me u rështu njerëz me pinë rënë, qoftë për shembull në për shitore, ose ku shitet buka, ose në për komuna ku presin për letra, apo? Gjithkun ku njerëz të rështonë, ku botë kalablak, ku ka levizit njerëz, në spital, ku pritet në rënë për të mjeku, do njerëz të mirë, që e kam kuplu këtë hadith, kishin paqit do letra, duke thonë, i gjial, lehdhat el intidhar, istighfar.
e kanë shujt në letra, thonë, bëni momentit e pritjes, kërkim fale për Allahut Azza wa Jalla. Çka të kushton? Pret në rend aty me ble buk, pret në rend me marr një letër në komun, një certifikat, pret për pasosh, e sa të pritsh, thuaj astagfirullah, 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 astagfirullah. Ndoshta vallahi, për shkak sinqeritetit që ke pas, edhe për shkak se ke dashur zhukon, dhe sot jeni kuha me marr letrën, Allahu sot merr letrën se tu kanë fal gjunat ato. Kthe e shku me marr interes tonin, as njerëz mendojnë se gjunat falen në xhami. Mendojnë se gjuna, për më të falë gjinat, më konë diqka, duhet me konë Ramazan, duhet me konë gjinushum, me bo diqka. Jo, vallavën, shuze, ku të që të ki mundësi, si kur se ka thonë Hasan el-Basriu, rahimullah. Ka thonë Hasan el-Basriu, bëni istikfar shumë, kërkoni Allahu të falë e tepër, ku të që tjeni, në shtëpit e juaja, apo në rrugët e juaja, në tregjit e juaja, apo në ndajet e juaja, ku të që tjeni? Thunë e stakfirullah, nga se nuk e dini ju se kur zbret pranimi. Kur e dimna? Për të asyru të rëshmetu edhe për lisa për ulemave që don, edhe kur kanë hongër buk i është leviz guha ti duke bo dhikër Allahun Azogjel. Edhe këtë ka dash me shrizua për. Edhe këtë ka dash me e shrizua për. Andaj djetarët ton kanë dhënë shembullin më të mirë në shuzimin e kohës. Nga sa ta e kanë ditë se edhe dita, edhe nata Allahu Gjelle Gjelalu e ka bërë që ne të fitojnë për mesyune. Andaj dje, vallaj, nëse këto nimeti që Allahu ti ka jap, jeta, shëndeti, koha e lirë, pasunia, këto që ka i cekëm, që ka në anë hadith, këto e begati, nuk fitojnë për mestyne, kur dhëna me fituapën. Nëse një njëri, kur është ishnosh, nuk i kënë obligime që është duhet, nuk mësan, nuk i bën ato që dhe të trasin për to që është me shvizu, atër apret piti me bu kur është i smuta, jo, vallaj, atë. Kur i smut normalisht pejgamberi ashtu kur kon smut e kalon namazin natës. Që smuja të pengon. Edhe pse ka pas obligim namazin natës Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, farze ka pas. Po ka qenë smut, s'ka mund me kom veta. Ka flajt, pastaj ka kompenzu namazin e natës e ka kompenzu ditën atë. Kjo vlen për namazin natës, jo për pesë vakte të tjera. Mi po duhet të rreguse kur të godet smunja, mos sot kërkoson edhe smut. Ja, smuja është normal, dopsan. Smuja të dopsan. Për në njëtën tonë përdishme, kur e dim nëse kur në rokë smuja. Kur e dim nëse kur në ndrojë situatë, nuk e dim vëllaj. Për ndaj, zakonisht njerët që marrë rallë smuhën, ma pak e shuzojnë begatin e shëndetit. Apo? Se e keni pa njerë për shambull që është smuja që të ashti. E ka rokë smuja. Me njeri kutuajnë ato që se si bëjshë, që ta përshetë është s'pëmush me bëhapën. Edhe si të shëndoshët janis, ditën e parë, dy, tretën, e po, nëse sa janis mu dopsu, të rokës munja, gjithë munjet i frest. Mi për sërët zgatë, për shumë, Allah Gjelle Vara, dikon e spravan, me smuj ma shpesh, për dikon rral, dikur smurët, edhe kuptan begatin e shëndetit ato. Mi për shkon një muj pasaj, dy muj, tre muj, pes muj, një vjet, dy vjet, nuk smurët kur, qka formuat të një, qva bindje? Bindja se zvjen smuja kur rapta. Edhe i jetan një të thu se kur nuk komu smuja për. Apo, a keni pa njerës tjene për rrugë qënë? Jetë e aty në qysh është? Është jetë e aty në që mendojnë se kur nuk kanë me dekat. Pse? Se ta kur nuk e njën këtë dërës dekës. Kur nuk e njën? Ndo është edhe në familje, kur shëdi kur ka ndodhë herë në mëra me pasë rrës dekë. Në ajë sështë në kontakt me vdekën kur. Prandaj, mos kontakti i njerit me goditjet, me përkujtimet, e ban që me mëndu që kur nuk o me goditave. Prandaj, dhe si pari kësa është qka, të mundohem të shuizohem maksimalisht në basë të këti kuptimeve, që e ceka dhe më tanjeve. Krejt që atë ki mundësi, qyre që të ki mundësi, në të gjithë tha rëthana që ki mundësi, mos e neglizhë edhe mos e le asë një mundësi që të vjen për me shuizohet dhe për me fitu kharin. Dobija e dytë që e mësën për këtë ditë është se në mësën për nga mbedi sallallahu a.s. që mos të ishtuim punët atëm. Mos të po mirë është kjo, po nesër. Ose mas nesër. Pse? Ka se po të për nga mërë sëmë, a jesë sot që nash shuzoja nga se nesër ka mësi marë së muja. A jesë sot e lirë, po shuzoja se nesër ki mësi me konë zonë. Shuzoja. A jemë sot në gjendjet mirë ekonomike, shuzoja. Ase nesër ki mundësime me konë zonë qërë.
Qysh me konë zonë? Hajde kuptoj me konë zonë, me konë të lirë, mi po asë smuna. Qysh është me konë zonë me në aspektin ekonomik? Sot për shembull i ki do para, edhe ki mundësi me i kry edhe nevoja që i ki momentale, edhe më në sadaka. Thotë për mësëm, jep sot sadak, nga se nesër të vjen një angazhim të i hargjit paret, a përra dhe s'ki se va për tapë. Ti merë paret. Apo? Edhe këtu është një kuptim shumë rëndësi, apo? Është një kuptim këtu shumë rëndësi që do të adim, apo? Cëllë është taj? Nëse sot i krynë obligime që i ki, nevojët ke që ka i ki plëtsat, edhe jep sadaka. Apo? Nesër kur të vjen në angazhim tjetër, vjen në i smuje, vjen në i problem, apo? Edhe ta është ti nuk i mbules, nuk i mbules materiale për ta mbulu atë që ka kërkravën. Me që ka mbulan? E mbulan që ku të qëtush Allahot o Allah në dihmam, apo? Ki kredit me që ka mbulu të Allah në gjellë levala. Se une parët i këmë hargjit në sadaka të ere, kompenzon me që ta është tjera, papë. Edhe ti kompenzon Allah në gjellë levala, edhe ke fitu se opën e sadakas, apo. Prandaj, njerëzit mendojnë se duhet me rujtë se qa po dim në që ka vjena, apëtën. Sa i njerë nuk përme konë aj që hargjen, pa ven, jo, duhet me menu, me menagju aspektin material që ka taj, me dit qështë me administru me pasurin. Mi po edhe jo keme që dirin kopratësia, për sikur se i ka që shumisë e njerëzve, apëtën. Disa shumisë e njerëzve, në emën të menagjimit të pasurinis, kanë arrit në shkallën matë në të kopratësia, apëtën. Sa që ka njerë edhe thmizve nuk jep, ja, ti rujmë se si që a bot nesër, apë. Thu se ata e kanë riskën dur të vetë, apë. Se dhe Allahu Gjellewa i thët njerëzve, apë. Si thët Allahu Gjellewa në Kuran, të kishin me konë dur të e juve, depot e qive dhe tokës, apë, le emsektum, kishin me i shtrëngua, apë, mësë pëhargjitit, apë. Njeri, leqit duhe që a pëhargjitit në gjepë të vetë, Po me pas keqa ka Allahu Gjellewala, o petë kishë me shtërëngu, ja, po harqit, apëtën. E pëse që është Allahu Gjellewala, mi aftën për 100 këtë dunja edhe ma tepër pa kufi, apëtën. Aja që ka Allahu e shpenzan, prej Ademit Alejsham, dinin këtë ko, që ka shpenzu Allahu Gjellewala, nuk paracet kurgja për ato që ka Allahu Gjellewala, apëtën. Sa miliarda njës kanë kalu, apëtën. Apo, sa mira vjetë kanë kalu, apëtën, edhe së është harqit, as nuk harqohet kur. Që ka të Allahu Gjellewa Ala. Allahu mi jep njerit vetë qikat, sa është përnu në diri më tani, edhepse që ajo që ja jep Allahu njerit, i ka mjaftu me qindra generatave, apo, aja është rëngon se kujton që si mjafton atë shpiz vetë, se limë generatës vetë. Apo. Që kjo është njerit? Përndaj, duhet me konë mesatar, jo hargju si tepërt, jo me dhonë, për që është dhëtë, mirë po, edhe me konë, aja që dinë menagju pasurin, aja që e menagjën pasurin që nuk e qenë këmë menagjim në kooperacija. A ne të shuzim keqa kemi mundësia, për, e mos të shtym nesër, ose mas nesër nga se kjo është, do të thotë, arma me e keqe e shejtanit. Edhe shejtani nuk e ka largu dhe nuk e ka stopu besimtarin nga asë një vepër me armën më të fuqishme se arma e fjallis do ta. Vallaj, une ju këshillaj me këtë këshill gjithra. Për. Që të mundohem të abom një listë. Bënë një listë. Ka si duhet me bo lista, para se me në do listë të jemë në lëkhijama. Me bo një listë. Edhe në atë listë, me nda. Në anë në djathë të ditë shruje, zbatova me një herë. Në një anë shruje, zbatova me një herë. E me një anë shruje, e lash për dëta. E kuptove? Edhe gjithë ditë, sërët një punë të mirë, sërët, pa marësisht, së po thamë, a i hingjuna, po si hingjuna, për. Këtë të tërë Gjdo dit, mos le, kej që ka të vjen, që ke pas mundësi me bua, e ke shty, shuete, katruri dota. Kej që ke zbatu me njëherë, shuete katruri, zbatu me njëherë. Apo? Edhe, jo ma shumë se një muj, për cilë e vetë në fërë. Këshyre, sa pun të mira, që kur gjësë kishin kushtu ofën, edhe kur gjësë të kam pengu, të kanë ikë, vetëm përshkak një arsujës. A cilë është e? Veç për shkak fjalës do ta hapsa. Veç për shkak të sapo. Para mendoj jo mul qiyame so lista e gat kur del, po te Allahu xhalle wala, kçur so shanset e punë të mia ti kum dhon e i ke shkel me këmbën e fjalës do ta.
Nga se sikur se ka thonë djetartë, don therja ma e shpejt e veprët mira, bëhet për mes fjales, do ta. Dash me mytë punën e mirë, që t'janë fëtë thikën e fjales, do ta. Ande këtë i këtërim, ora bjellot, shvizoja, para se marke, mësuj do ta, se vjen e pasaj s'munësh me e bo apëtë. Ndëso nëse e bojmë të miren, në momentin kër në jepët mundësia, në momentin kër në jepët mundësia, e do të themi, unë e bëj punë në mirë, edhe them, që sa të mja përqenë, sa do të bëj këtë mirë, duke e bo të miren, jo duke mos e bo. A kuptu të limin. Një njëri, një musliman, një muslimane, e një punë të mirë, thot, kë ka e mirë, kë po inshallah unë do të bëj, do të bëj. E kam njëtë mja njës me lezu Kur'an pin Ramazan, do të le bëj. Apo, së po flasë për të tash, për të kalzova që adashta. Tash ka du me folë për thëmë për dikon që zbatova me njëherë. Tash me zbatoj, e kom dërmen që në Ramazan me vazhdu që këta mund. Edhe mas Ramazan, kur mas me njëherë. Këtë do të e lidh me vepër, jo me pa vepër, apo. Ky njëri, ose kjo motër muslimane. Ky muslimane, apo kjo muslimane. Që tash fillon me bu një punë të mirë. Edhe e lidh me të ardhmen, se gjithë mund të bënë këtë punë të mirë, sare të vjen në një penges, të Allahu së është penges, mi ashkuj së është të bo punë të mirë. Njëri ka lezu Kur'an, ka falë namaz, ka jepë sadaka, ka bo punë të mira, ka kërku dituri, ka bo për atë që ka pas mundësi me bo. I ka arë për një herë, një angazhim. I është smunë një antari familjes, apo i ka dalë një udhëtim me shku dikon, i ka dalë penges. Pikë ku është lirë, ka kalu në kone, e zën. Ose është smu, prej shëndet i ka kalu në smundje. Tash, kjo penges i ka ardhë, e ka pengu nga kryrja që në vepër që i ka bu ma herë të vërë. Që ka ndodhë me këni e tek Allahu Azza wa Jall? Allahu Azza wa Jall lojë i thëtë me lojkeve, vazhdoni me shku që është të punu, edhe pse nuk peshini të punu. Apsa. A dhënë argument për këtë punë? Thëtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kur është njësë Muhammed Asum luftë në Tebukut, ka qenë vit i fështirë për muslimant. Ka se ka qenë edhe vapë e madhe, edhe ka qenë varfri e madhe në qatë ko. Shteti muslimant s'ka pas në bugjet në ti pasuni për me financu ushtrin. S'ka, nuk ka donacione për ushtri. S'ka bugjet. Bugjeti është harxhu për ushtri. S'ka për luftë. Duhet me pas vetë financim. Othmani ka pru dhe deve, e më vekri ka pru pasunin krejt, Omeri ka pru gjysën, që sot është finansu si e islama për. Mi, po s'kamri ketë me i finansu, s'kamri ketë me i mobilizu për luft. Kanë me dë njerëz me dine, duke qajt me lat, pëse s'pë mund me shku në luft në pejgamberin e sallallahu alajhi wasallam. Ata kanë dasht, po i ka pengu pengesa. Kryesorja janë nisë musliman për luft, për në Tebuk, dikun gjysë rrugë Allahe mas sa kilometre, mas 100 kilometre. Se të Medinë të Tebuki ka 750 km diku atë. Në kom ka shku, pejgamberi me sahab, për me i dalë romakëve në luftë atje atë. Kryesorja, mas sa kilometra atë, para më ndonë 100 km, 200 km, këta për jetë si në kom, e ata për rrinë të shpija atje. Ata që kam pas asyje, i ka nalë pejgamberi sëmë asab, edhe i ka thonë, si kurse, transmiton Bukhariu në sahihun e ti, ka thonë pejgamberi sëmë, inne lekum bil Medinë ti ikhwanen, thot ju keni lënë Medinë do vllazni ti u afër. Ma selektu muadihen. S'ka ndodh që ju gjatësoj rrugë apo me jetë dëni lugin. E as me kalon dëni kodër. E as me buas një hap. Illa wa sharakukum fil ajr. E ata kanë qenë bashkë me ju në shpërblim apo. Sa keni marrë ju kanë marrë dha ata. Habasahumul udhr. Mirë po ata sjën me ju për shkak se i ka pengu arsyja apo. Do thot, edhe kur ti e bën punë mira, e ti s'ke mundsi me bë, ka pengu të shkafi nga se ti e ke dëshmu se duke bo, ty të vazhdojnë regjistit me sërru se duke bo punë mirat. Pa e kjo është rëndësia e kësa që të sëzojmë këto mundësi, që pasaj kër të vjen pengesa, kër të vjen stopimi, ti me të arsum të kallahu subhanahu wa ta'ala, edhe dobija e tretë për i kredite është, që është mirë me shëzu kohën, apo, edhe duhet me ikë, është mirë me ikë për fjallës do të bëj, me i punu, kërkeve që mirë. Koha që Allah na ka jap, ke këtu begati, kur thotë bëjmë shfrytzaje, nuk thotë që është mirë vëllai Rabi Zot me shfrytzu ti jetën para vdekjes, është mirë me shfrytzu shëndetin para smundjes. Sa i nuk ka kë punë veç mirë. Obligim e ki. Ki më dhon përgjigje para Allahut Azza wa Jall.
Andaj krasi është mirë, krasi ka këto dobi që dirë me tani për mena, është përgjësi për Allahot aso gjelë. Andaj thot pejgamberi sasab në adithin që e tërzmeton Tirmidhiu nga Muad ibn Jabal. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka mundësi me lëviz robi këmbën e tij jaum el qiyama. Ditën e kiametit kimë koni koçet për vani, i lidh për vani. Nuk ka mundësi me dhon, nuk ka mundësi me lëviz këmbën. Hatta yus'ala an arba. Deri sot të pyetet për katër gjëra. Kur të pyetet për katër gjëra, ti ja përgjigje, pastaj ti ja përgjigje me lëviz. Djallë thas apo Allah na ruaj. Majta sa. Pyetja par an umrihi fima afna. Jetën ku e ke qenë? O an shababi fima abla. Apo edhe rinin ku e ka qenë? Qase rinia është pjesa më vitale e jetës. Ato që ka ki mundësi me bo rinin, nuk mund me bo në pleqnia. E dyta, e treta, u anë malihi, për pasurin e vetë, si e ka fitu, edhe ku e ka shmenzu, edhe katërta për diturin, ma dhe amile bihi, që ka punu me ta. Dhe ki mu vetë, ta ku mja pëshëndetin, kërë kërë është nështë, që a bojë kërë kërë nështë, u Allah, shëtit shë a lujë, shë a im knaqë. E pun tira? E pëse se falë? Vëllaj më konë smutë. E din të zë që i komë të më dhe më shumë atë. Po parë se me din të komë, se su falëshe? Apo? E pun të tira kështë më radhë. Andaj përgjësi këne më dhe më për konë. Allah komë në apitë për gjitha moment të kohës që kemi kaluat. Kjo është hadithi i Muadhit. Edhe për fund, du me përmbyllë me disa këshilla se si të shuzujem për këta që e përmendin me tane. E para, është me kry obligime që e kemi. Gjdo obligim që e ke, shpejto me e kryin këtë ko, sa e ki këtë pun, para se me arë angazhimi, se nuk edhim pas sa e ki mundësi me e kry. E para. E dyta, gjdo pun të mirë, pe në fileve, qoftë namazin e natës, qoftë agjerimin gjatë ditës, qoftë dhikrin, qoftë lezimin e Kuranit, apo shfrytëzoje kohën që ta mësojsh nefsin tash sa je i ri, sa je e re. Tash duhet pak imponim sa i nefsit. Duhet pak ma fështir nefsi e përbin në pun të mirë që të në ti me bua. Mirë po, tash je e fort, ose tash je i fort, ki mundësi me i përbalu goditjive të nefsit. Apo? E nëse e shfrytëzon këtë periud për ta mbjellë në vetën dhe në punë në mirë, kur vjen pleqnia, kur të vinë punë tina, kemë pasë shumë malet ato. Kemë pasë shumë malet. Për shumë arsye, nga se e kemë su nefësi me po punë të mirë ato. Se kurse ka dhëmë plet djetar për sërevit, apo e kom luftu vetën ti me ka qëko, pastaj jëmë knash ka qëko me këtë punë të mirë. Pse ka dhëmë këtë punë? Nga se e ka shvizu kohën ato. Sa njerës për shumë të tashti, kanë bo mosh, kanë bo vjet, ka qef me lezu Kur'an, apo po sënd në trua, apo. Së mundet, se kam su kryt me lezu Kur'an, e pa mundshme. Sa njerës, që ta është i shojmë, duke vëdu pej moshëve 4 dje që të nalë, për thamë, edhe pse edhe ma poshtë kam problem, po pe marrë një mesetara, për. Bindet mu falja, donë me njësë mu falja, për po qka? O, thë, së pëmëjnë mësu këtë surën Fatiha, për. Nuk pëmëj. Sa kam problem, ose se mësojnë, Allahu ja përnof me 100 shtëmnime. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, madje me plot njerëz për vetë di, kum pas problem, veç me ditë më uhiq shkon në r, te elhamdulillah më jaqit l. Tanë ardhin shqiptar thonë elhamdulillah. Elhamdulillah. Kjo s'ka kuptim kjo. Elhamdulillah kjo s'ka kuptim. A thonë shumë elhamdulillah, çfarë i ka mësu gua atij apo? Tash vjen ti mas 50 vjet atij elhamdulillah, më thonë elhamdulillah, a që tin gati e thot? Një po nese pak më muhabit, i kthehet traka e vjetra. Pse kë njësë ka mundësi më mësu? Se ka shvizu kohën që është duhet në fillim me mësu vetën, që pasaj kur vjen kohën ma tepër me shtu, është i gaqë ma pëta. Ta është ti që i ke mësu surën Fatiha, e ke mësu surën Felek, e Nase, i Ikhlase, i Shala Gjuzin, a me e ke mësu ketë, ose surën e tjera, apo, ta është sot e që dhe me bo vjetë nesër, apo, mu të japë mundësia pak ma tepër, pak i linë me konë, inshallah, pa probleme me mësu surën Bekare. Se është mësu kryt, është mësu gjuha me lezu Kur'an ato. I për njerës e shë mësu me lezu Kur'an kur, se ka mësu vetë në tyne. A ka mësu në nërme bua, për?
Për shfrytëzimi këtu në pesve, li që e shëhari në moment, mi po sa ti e gjallë e shëhari edhe. Nese të mushët menja për shambull, ose tjepet mundësia, ku e dinti? Tjepet mundësia. Sot për shambull, s'ki shumë pare. Nuk ki shumë pare, ki rrugën 200 euro, 300 euro, 400 euro. Mëso u qitashti me dhonë. Qa dinti që shvjen jetë a njësë edhe? Mëso vetën qitashti me dhonë. Shfrytëzaj mundësin tashti me dhonë. Ai që e mëson vetën me jep, me 200 euro, me 300 euro, me 400 euro, vallahi nesër, 100 milion euro me dhonë, qaj kome metë, o petë kome jep, se është mësu durat i me zgata. Mi pa ai që nuk ka ditë me dhonë me 200 euro, këti dhe 1 milion mi orë kësë di me dhonë, se së mësu, së pëllëm që zdanë, po nuk u mësu me dhonë, nuk u mësu me prej tu, dhonë të keqen e dikujtave. Prandaj, dobija e parë që e përvitojmë dhe mënyra e shfrytëzimit të kësaj është diçka, ta mësojmë nefsin tonë punë të mira. Edhe tjetra që me te përfundoj është, shfrytëzoje çdo moment të jetës tënde, shfrytëzoje jetën tënde para vdekjes, shfrytëzoje shëndetin para smundjes, shfrytëzoje rinin para pleqërisë, shfrytëzoje kohën e lirë para kohës së zënë, shfrytëzoje pasurinë para se vjen varfëria. Për çka? Për ta mësuar fenë Allahut Azhajel. Për ta mësuar fenë Allahut Azhajel, për ta mësuar fillimisht tauhidin Allahut azza jall, ta mësu fjalën la ilaha illallah, e kushtet e saj e kështu me radhë. Nga se sa njerëz e vallahi u ka shku jeta, edhe u dek, edhe kur në varr të vet Allahu xhalle wala rubi jam, ti kum jap 60 vjet, çka ke ditë për mua për të 60 vjet? Me në rabbu, ku shokon Zoti jot për të 60 vjet? Po zdi Allah. Wallahi pikërisht nuk di me thonë. Pse? Sepse ka shuzu ku me mësu kushtet Allahut i sadaptë. Andaj kudo që të nini se ka në i ligjerat, ka në i kurs, ka në i vendi ku në kumësot, shpejta, mësaje, ka se nuk dini se që ka bota. Sikur se ka unë Ibn Abasi, hajde të shuzim ashabt e pejgamberit alisam, ka se ndodhë që këta vdesi njesën e pikut mësojmë nafë. Ndodhë që ata që sëtë për i mësojnë, Allah më që ka bota me ta, a shkojnë, a në gjinën di shka, vjen di kursit në shkës nuk e ka, gale këtë ko me nda kështapën, ku mësojnë tjetë, shuzim mundësi sa të ki mundësi, i shola Zoti vjen gjithmonë me më të mirë, më të mirë, e bjen më të dishëm, po na nuk dim çka vjen. Shfrytëzoje maksimalisht mundësinë e kërkimit të diturisave. Andaj kjo është porosia që po ta mundësim brenda kësaj kohe, edhe pse thash nuk e di çysh me kohën sa është zgat, mirë po, thash se kjo ditë është ditë me të vërtetë bazë për jetën e besimtarit dhe jetën e besimtarës. Mos nënçmo asnjë nga punët e mira, mos e nënçmo asnjë kohë, asnjë minutë mos e nënçmo. Të ka mbet 1 minutë, 2 minuta. Shfrytëzoje sot ki mundësi për punët e mira, ka se vallahi edhe 1 sekondë nëse ke shfrytëzuar jetën e kësaj bote. Me përmendjen e Allahu xhallahu ala, do ta gjesh yawmul qiyamah tek Allahu subhanahu wa taala, e do të kesh nevojë tek Allahu për sekonda, mos lëm për minuta, e mos lëm për orë, e mos lëm për ditë, e mos lëm për vit. Vallahi 1 sekondë, kishë me pas sjef veç mu këthin ditë në këtë dunje, me thonë, o Allah, veç një sekund ama të këthena, veç të thëmë njën e stakë fërla dhe po këthena. E për s'ka mundësi me bo këtë punë mabë. A në sa të kemi mundësi, a gjitha punë të mirë, të ka arë mundësia me fjodhu me i falë 5 vakët, me njërë shvizoje, nga se kushe që ka bëhet nesërë. Të ka arë mundësia me mbulu sëtë, shvizoje me njërë, nuk dinë se që ka bëhet nesërë. Të ka arë mundësia me bo një punë të mirë sëtë, shvizoje me njërë, nuk dinë se që ka bëhet nesërë. E kështu me radhë, nga se një jetë e kemi, një jetë e kemi veç dhe një shpirt e kemi, nuk kemi llogari me bëj eksperimente me to dhe me i harxhu aty ku Allahu xhallahu ala nuk është i kënaqur. Allahu ne lutem ta mundson që jeta jon dhe koha jon të jetë në shtrimin e Allahut azza wa xal. Të jemi vazhdimisht në ibadet, qoftë në kërkim të detyrisë, qoftë në mësim të dikujt, qoftë në çka do kohë në kuptimin e adhurimit, të jemi ata që e shfrytëzojnë kohën ashtu sikur duhet dhe lutim Allahun xhallahu ala të na shpërblem për shfrytëzimin e kohës ashtu sikurse është më e mira. Dhe me dashur për Allahun subhanahu wa taala. Me kaq që përfundojmë